Kreu i Shish është i pa certifikuar, ndaj për këtë arsye majoranca kërkon ngrirjen e funksioneve të tij. Kryetari i sigurisë Spartak Brau bëri me dije se ngritja e grupit hetimor për shërbimin e inteligjencës shqiptare është pezulluar, pasi më parë duhet të zgjidhet handikapi krijuar me mos certifikimin e Visho Ajazit. Kemi pezulluar edhe në vënien lëvizje, ka një handikap që kryetari Shishit sot është i pa certifikuar, duhet të presë dhe të vijet në funksion të detyrave ti vetëm në periudhën që ai do të certifikohet. Jemi edhe ne në pritje të kapërcimit të kësaj pengese, por në qoftë se do të vonoj, neve do të veprojmë shumë shpejt, do të dërgoj një grup pune për të verifikuar ato ankesa apo ato problematike e cila duhet verifikuar. Brau bëri thirrje për mbështetje financiare të shtetit ndaj organit të prokurorisë. Me këtë rast do t'i bëja thirrje edhe një herë qeverisë që të ndihmojnë organin e prokurorisë, veçanërisht nga ana financiare. Vjet re një mungesë e kuadrove në prokurori. Prokuroria ka nevojë për 10 deri në 20 prokurorë shtesë. Qeveria ta dëgjoi dhe ta përcjell pozitivisht këtë nevojë të këtij organi. Majoranca ka kërkuar ngritjen e një grupi hetimor për veprimtarinë e shërbimit të inteligjencës shqiptare me pretendimin se ai nuk ka bashkëpunuar me policinë e shtetit për situatën e Tritolit, por edhe për të ashtu quajturin skandal i përgjimeve.